Kur i u afruan Jeruzalemit dhe erdhën në Betfag, në malin e ullinjve, Jezu i dërgoj dy dishepuj për para dhe u tha: Shkoni në fshatin përballë dhe më njëherë do të gjeni të lidhur një gomaric dhe një kërriç. Zgjidhini dhe sillini tek unë. Nëse ju thotë gjë njëri, i thoni: Zoti ka nevojë për ta, dhe do t'ju a kthej më njëherë. Kjo ndodhi që të përmbushej çfarë ishte thënë përmes profetit: I thoni bijës së Sionit: Ja, po vjen te ti mbreti yt, plot butësi, hipur mbi një gomaric dhe një kërriç, i vogli i gomaricës. Dishepujt shkuan dhe vepruan si që urdhëroi Jezoi. Solën gomaricën me kërriqin, u vun përsi për rrobat e tyre dhe Jezui u ul mbi to. Shumë veta nga turma shtruan në rrugë rrobat e tyre, ndërsa të tjerët pristin degët e pemëve dhe i shtronin në rrugë. Turmat që ecnin përpara Jezuit dhe ato pas tij thërrisnin: Hosana Firit të Davidit, bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit. Hosana në lartësitë e qiejve. Kur Jezui hyri në Jeruzalem, u vënë vizje mbar qyteti. Njerëzit pyesnin: Kush është ky? Dhe turmat thoshin: Ky është profeti Jezu nga Nazareti i Galilesë. Jezui hyri në tempull dhe e dëboj që andej të gjithë ata që shisnin në plinin. Përmbysi tezgat të këmbyzve të parave dhe ndenjset e trektarve të pullombave, dhe u tha: Shkrimi i shenjtë thot: Shtëpia ime do të quhet shtëpi lutjeje, por ju e keni bërë shpellë kusarësh. Kur ishte në tempull, Jezui i çonin të verbrit dhe të çalët dhe ai shëronte. Por kryepriftërinë të skribët, kur panë mrekullit që bëri dhe fëmijët që thërrisnin në tempull: Hosana Firit të Davidit! U zemëruan dhe i than: A e dëgjon çfarë thon këta? Jezui u tha: Po, a nuk e keni lexuar ndonjëherë? Nga goje e fëmijëve dhe foshnjave morë lavdi? Pastaj ai u largua e shkoi jashtë qytetit në Betani, ku kaloi natën. Në mëngjes herët, ndërsa po kthehej në qytet, Jezuin e mori uria. Ai pa një fik ndanë rrugës, i u afrua, por nuk gjeti asgjë përveç gjetheve. Atëherë i tha fikut: Mos dhënësh më kurr fryt. Dhe fiku u tha në çast. Kur dishepujt e panë këtë gjë, u çuditën dhe pyetën: Si u tha kaq shpejt fiku? Jezui u përgjigj: Me të vërtet po ju them, se po të kishit besim dhe të mos nguronit, do të bënit jo vetëm çfarë i bëra unë fikut, por do t'i thoshit këti mali ngriu e hidhu në det, dhe kjo do të ndodhte. Çfarëdo që të kërkoni me besim përmes lutjes, do ta merrni. Jezui kishte hyrë në tempull dhe po mësonte njerëzit, kur kryepriftërinë të plejt shkuan tek ai dhe e pyetën: Me që autoriteti bën këto gjëra? Kush ta ka dhënë këtë autoritet? Jezui u tha: Edhe unë kam një pyetje për ju. Nëse më përgjigjeni, atëherë edhe unë do t'ju tregoj me që autoriteti bëj këto gjëra. Prej nga vinte pagëzimi i gjonit? Prej qiellit apo prej njerëzve? Atëherë ata i than njëri tjetrit: Po të themi prej qiellit, do të na thotë pse nuk i besuat atij. Po të themi prej njerëzve, kemi frikë nga turma se të gjithë mbajnë gjonin për profet. Prandaj i than Jezuit: Nuk e dim. Dhe Jezui u tha: Asun nuk ju them se me që autoriteti bëj këto gjëra. Më thoni si e mendoni këtë gjë. Një njeri kishte dy djem. Shkoi tek i pari e i tha: Bir, shko e puno në vreshtë sot. Ai ju përgjigj: Nuk dua. Por më vonë u pendua dhe shkoi. Shkoi te djali tjetër dhe i tha të njëjtën gjë. Ai ju përgjigj: Po, im zot, por nuk shkoi. Cili nga të dy bëri vullnetin e tatit? Ata ju përgjigjen: I pari. Jezui u tha: Me të vërtet po ju them, ta gramledhësit dhe lavire do të shkojnë për para jush në mbretërinë e Perëndis. Gjoni erdhi te ju në udhën e drejtësis, dhe ju nuk i besuat, por ta gramledhësit dhe lavire t'i besuan. Nërsa ju, edhe pasi e pat këtë gjë,
nuk ndruat mendje dhe nuk besuat. Dëgjoni një shëmbulltyr tjetër. I Zoti një shtëpie mbolli një vresht. Rrethoi me gardh. Hapi një grop për të shtrydhur rrushin dhe ngriti një kull. Vreshtin u dha me qira disa vreshtarve dhe u largua në një vend të huaj. Kur afroi koha e të vjelave, dërgoi shërbëtorët e vet tek vreshtarët që të merrnin pjesën e tij të prodhimit. Por vreshtarët i kapën shërbëtorët dhe njërin e rrahën, tjetrin e vran dhe një tjetër e vran me gur. U dërgoi edhe shërbëtor të tjerë, më shumë se të parët. Por vreshtarët bënë të njëjtën gjë me ta. Pastaj dërgoi të birin duke thënë: "Për ti mbir do të kenë respekt." Po kur panë të birin, vreshtarët i thanë njëri tjetrit: "Ky është trashëgimtari. Eja një të vrasim e ti marim trashëgimin." Atëhere e kapën, e nxorën jashtë vreshtit dhe e vran. Kur të vijë i Zoti vreshtit, çfarë do të bëj këtyre vreshtarëve? Ata i thanë: "Do t'i vras pa mëshirë vreshtarët e këqij, dhe vreshtin do t'u ajap vreshtarëve të tjerë që do t'i japin të vjelat në kohën e duhur." Jezui u tha: "A nuk i keni lexuar kurrë shkrimet e shenjta që thonë: guri që ndërtuesit e hodhën tej u bë guri i qoshes? Kjo është vepra e Zotit dhe është e mrekullueshme në sytë tan? Prandaj po ju them, mbretëria e Perëndis do t'ju hiqet juve dhe do t'i jepet një kombi që do t'jap fryte në të. Kushdo që bie mbi këtë gur do të bëhet cop, dhe nëse ai gur bie mbi ndonjërin, do t'a thërmoj." Kur kryepriftrinë dhe farisejnët i dëgjuan shëmbulltyrat e Jezuit, e kuptuan se po fliste për ta dhe donin ta kapnin, por kishin frikë nga turma që e mbante Jezuin për profet.